magistrat. Për më tepër nuk i kanë dhënë edhe një mundësi aksesimi në përmjet rrugëve dytësore. Të fushkojës është paguar, koncensioni vazhdo këtu e tutje, 20 km koridorit plu, i fopshëm, ne gjithë dim, s'kemi lesët, 2024, unë jem 24, 23, 50, i kena paguj taksat, por ne me kamiona, këtësjere në e mëllë, i rrugë në e mëllë, ka falimitoj fare. Do vi shpet 2025, a i bëjmë thire, ne të diramë zë deputetë dhe së në lesë, erë 2025, a i ku vera, të shifë i prapë. Formiq, e kjo projekt këtu që kemi, kjo është projekti cilin ka pas kjo qeveri për këtë rrugë. Në bas të këti projekti është për këtë koncesion. Këtë projekt është projekti i një që ka bërë qeveria për cilën edhe këta banorë që pridhen këtu janë dakord. Pse them të? Këta banorë kërkojnë vetëm daljen e vetë. Dalin të punë të veta, bizneset e veta. Projekti forestal, si që shikoni ju vetë këtu, ja ku i keni, ka dalje një, ka dalje përsëri këtu në fushkoj 2 dhe kanë dhe një dalje të 3. Me këtë projekt është fitu kë koncesion. Për pos fakti që koncesionin dhe vete ka probleme me çmimin, se është shumë i lartë, se është 20 milion euro kilometri, 22 milion euro kilometri, ndërko që kilometri më i shtrejnë në botë është në Austri, 14 milion euro, se është vend alpin. Kurse në rastin konkret, në rastin konkret, përveç që koncesioni vetë ka problem, do të ngrit pytja. Mirë pas keni ndryshu projektin dhe nuk keni pyt banorët e zonës. Dhe s'keni bërë studimin e fizibiliteti që është keni ligjore dhe do të merë institucionet e drejtësisë. Banorët i kërkojnë kësaj qeverie, hajde me shpjego pse e ke ndryshuar projektin dhe si ka mundësi që ndryshojnë projekti për nuk ndryshojnë lekët, çmimi. Ku shkojnë lekët? Se ato para që kanë paguar këta banorë, këta para kanë paguar dhe këto tre dalje. Ku janë daljet? Drejtim pa ditur. Pse janë drejtim pa ditur? Tani, në kënë që këta cilin policinë këtu, deputeti Andja Ugiri, Elda Huti, zërja deputetin e Bia që janë këtu, kastriot, të gjithë deputetet e opozitës që kanë arë këtu, kanë arë dhe vetëm për të thënë, që zëtëri, ne e mbështesim këtë kaos për një shtrit vetëme. Qytetari dalin nga rruga, tu e ke mundësin, tu të zbatimi se ke. Pse se ke? Pse se është zbatimi? Se ka e kanë planin për të vjetë, unë sfitoj, çdo antar të qeverisë, çdo antar të parlamentit Parti Socialiste, çdo socialist të vi këtu dhe të që kjo së është e vërtet. Ata cilët ju gënjejnë dhe mashtrojnë, nëse po është politike, hiki me të vinë ata të diskutojnë me ju. Hajde të vi, Balluku, flasi këtu me ju. Do s'ka lidhje politika. Fara s'ka lidhje, të vi, të vi. Unë i fëtoj qitë, qitë për sëra që këtu. Një vënd, policit, tani po policit, që pu ka policia e shtetit, kur është bërë njëftimi i protestës, u se kuptoj që janë mbledhur ata atje, u se kuptoj që anë shpire kanë që mbledhen. Dërko, në fundi ju, qdo qytetar që përna ndjek sot, dhe media që përna ndjekin sot, a ka të drejt të banuar kërkojnë një dalje nga një rrug, dalje për qkuar shpit vet, jo shpit huj, në shpit vet, dhe për posë... Mesat e shqiptarve për logaritë e pasurimit e ti personal, për llogaritë e pasurimit të familjarëve të tij dhe një shpure që e rrethojnë. Çfarë po kërkojnë këta banorë të dashur shqiptar që duhet të reagoni dhe duhet i bashkoni çdo proteste kundër kësaj të keqe që ka kapluar Shqipërinë. Këta banorë nuk po kërkojnë asgjë më shumë, thjesht një protest me një kërkesë të drejtë për drejtë, që të kenë hyrë dalje në aksin Thuman Kashar. Po kujt ja drejtojnë? Një qeverie e cila i ka harruar qytetarët, një qeverie e cila nuk i ka as pak prioritet qytetare, se nëse do t'i kishte prioritet këta qytetar, do ishte aja këti projekti, hyrja dhe dalja, lidhja me rrugën ekzistuese me autostradën Thuman Kashar. As kush nuk na besoi derisa e vërteta doli në shesh, derisa shkruga, shëni për në Shkodër, pilot në shkruj, dhe ne sot këtu ku ndodhemi, ne sot jemi përvecë në shkeljin e të drejtave të çdo banorit bashkisë shkruj, po edhe të çdo qytetarit të Republikës së Shqipërisë, sepse kjo histori nuk do të përfundoj këtu. Kjo histori do të përsëritet nëse nuk bëhet e mundur që ne të na kthehet përgjigja dhe të në realizohen, si që ishte në projekt, pyrje daljet për bashkin kruaj.